Surja Ez-Zelzele, Mekase, 8 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëplotit. Kur të dridhet toka me tronditjen e saj të fundit, kur të nxjerrë barrët nga brendia e saj, e njeriu të thotë, ç'po i ndodh asaj? Atë ditë ajo do të tregojë lajmet e saj, sepse Zoti yt e ka frymëzuar atë. Atë ditë, njerëzit do të paraqiten grupe-grupe që t'u tregohen veprat e tyre. Kush ka bërë ndonjë të mirë, qoftë sa një thërrmi, do ta shohë atë. E kush ka bërë ndonjë të keqe, qoftë sa një thërrmi, do ta shohë atë.